Ekspedita e kombëtare së Kosovës në karate nuk u lejua të hyjë në shtetin e Serbisë. Policia serbe në kufirin e Merdares u kumtoi drejtuesve të Federatës së Karate së Kosovës vendimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, të cilët kishin dhënë urdhër që ekspedita të mos lejohej të hynte në Serbi. Kombëtarja e karates do duhet të merrte pjesë në kampionatin evropian të karates që mbahet në Novi Sad të Serbisë. Ekspedita u kthye në Prishtinë. Komiteti Olimpik i Kosovës i siguron karateistët dhe gjithë sportistët e Kosovës në bashkëpunim me federatat ndërkombëtare, do t'jetë angazhuar për mos diskriminim të sportistëve.